Pas marketingut u kthyem për bisedën në studio, do të flasim sot për një projekt i cili quhet Lëvizja e Lirë e Maldrave. Ky projekt i cili është i financuar nga Bashkimi Evropian dhe që ka mbështetur hartimin e legjislacionit për konsumatorët dhe të drejtat e konsumatorëve dhe gjithashtu po punohet edhe për zbatimin e tij, në mënyrë që kjo të ofrojë qytetarëve të Kosovës të njëjtat të drejta si ato që gëzojnë konsumatorët në Bashkimin Evropian. E për këtë temë, ne sot në studio kemi Tika Bosh, këshilltare e lartë për OJQ të konsumatorit. Welcome, Tika. Thank you. Dhe Henk de Pau, udhëheqësi i ekipit të projektit të BE-s për financimin e lëvizjes së lirë. Welcome. Thank you. Na shpjegoni pak në fillim rreth qëllimeve të këtij projektit pra lëvizja e lirë e Maldrave. Yeah. So we have now been here for over a year. Ka një vit që jemi këtu dhe jemi duke punuar me qeverinë e Kosovës dhe me aksionarët e Kosovës dhe një prej aktiviteteve të tona është përmirësimi i të drejtave të konsumatorëve dhe përmirësimi i mjedisit të konsumatorëve dhe tregtive në mënyrë që konsumatorët dhe tregtia mund të kenë një treg të drejtë. Pra, ky ligj është në fuqi nga Qershori i vitit e kaluar, nëse nuk gaboj. Sa ka përmirësuar kjo jetën e konsumatorëve kosovar? Yeah. So this is what we're doing Këtë jemi duke bërë sot. Dhe këtë javë jemi duke festuar një vjetorin e punës tonë dhe dëshironim ta shikonim se si ai ligj ka ndikuar deri më tani në punët. Natyrisht është një ligj me një fushë veprim të gjerë dhe çdo gjë që ka të bëjë me konsumatorët, me kreditë e konsumatorëve, me reklama, domethënë do të nevojitet një kohë pak më e gjatë për të zbatuar dhe e dim këtë se neve në Evropë na janë dashur 16 vjet për të adoptuar këtë legjislacion. Më thonë, kjo është një gjë. Kosova merr në një ditë, dhe kjo ishte një vit më parë, merr të njëjtin legjislacion që neve në Belgjik dhe në Spanjë na desh një vit për të mësuar, që tregtarët të mësohen me të, që konsumatorët të mësojnë të drejtat e tyre, që është shumë me rëndësi dhe gjithashtu për inspektorët që të dinë se çfarë është ligjore dhe jo ligjore. Ato që shohim janë ndryshimet, për shembull ligji thotë që çmimet duhet të theksohen sipas njësisë. Edhe pse një pako ka 6 shishe dhe tjetra 8, nuk duhet ta marrësh kalkulatorit. Mund ta shohësh çmimin për njësi dhe si konsumator mund të shihni se cila është më lirë dhe mund të vendosni a doni të lirën apo të shtrenjtën. I shihni të themi ndryshimet më të thjeshta duke u shfaqur. Gjëra tjera që e dim se do të nevojitet pak më tepër kohë për të zbatuar në treg. Tika, a mund të themi që ky ligj është përshtatur për kosovarët? A mund të themi që ky ligj është tashmë ka gjetë zbatim dhe është përshtatur për konsumatorët kosovarë? Çfarë sa keni mujt ju me vrejt? Can you say something about the law, how it was adopted for Kosovo citizens already? No. Yes. Yes and no. I mean, my colleague Tika, who's from the Spanish consumer NGOs, we invited her to explain to how things were implemented in Spain. And this is actually for Tika, this is her first visit. She just arrived yesterday. So, ajo sapo ka ardhur dje. but it is a very good experience. Por është një përvojë shumë e mirë. I'm very enthusiastic. Unë jam shumë entuziast dhe jam shumë i padurueshëm për të parë rezultatet e punës që jemi duke i bërë me kolegët nga qeveria. Unë isha disi pse dhe gjërat nuk po ndryshojnë pak më shpejt. Dhe këtë mëngjes kur Tika tha neve na u deshën si OJQ dhe konsumatorëve spanjoll na u deshën 15 vjet për të parë rezultatet dhe për të pasur një treg të qëndrueshëm që kemi tani. Domethënë më pak se një vit. Po, saktësisht. You have to give time to citizens, to
Dhe më thonë duhet t'ju thoni konsumatorëve të drejtat e tyre. Dhe më thonë kjo është një punë që arrijet ditë me ditë, ditë pas dite. Dhe qeverisi duhet kohë për të zbatuar ligjin. Ata duhet të bëjnë fushata në media. So, jemi tek të drejtat, po flasim when we are për at the të drejtat right, e we are speaking of konsumatorëve. A mund të na tregoni sa janë të njoftuar kosovarët për të drejtat e tyre, për të drejtat e konsumatorëve në këtë rast? Po. Më thonë, kjo është tani pengesa më e madhe. Hartimi e një ligjit është një punë e lehtë. Vetëm shkruani diçka e publikoni në Gazetën Zyrtare të Republikës së Kosovës. Dhe pjesa e vështirë është informimi i konsumatorëve për faktin që e dinë si homologët në Evropë tani kanë garancion 2 vjeçar në produkte ose prodhime. Kur blenin ndonjë prodhim, ai duhet të jetë funksional për së paku 2 vjet. Tani keni të drejtat edhe për të reklamuar. Ligji thotë që reklamimi kur publikohet duhet të reklamohet. As më nuk fshihet në artikujt e gazetave. Duhet të jetë një dallim i qartë midis reklamimit dhe lajmeve. Nuk mund të keni ato të drejta nëse nuk e dini dhe nëse nuk mund të mbroni. Dhe kjo është ajo që jemi duke bërë tani këto. Të ju themi konsumatorëve, shikoni tani keni të njëjtat të drejta si konsumatorët në Gjermani, në Spanjë. Është detyrë e juaja që të ngulni këmbë në këto të drejta. Dhe t'i thoni pronarit të shitores apo të dyqanit, jo, e bleva 6 muaj më parë, por kam garancion 2 vjeçar në të. Dhe ose duhet ta rregulloni ose ta ndrroni prodhimin. Dhe tani jemi duke mbështetur në konsumatorët e Kosovës që të jenë në dijeni për të drejtat e tyre për të zbatuar. E keni theksuar disa herë që gjua që është përdorur në ligj nuk është shumë e kuptueshme për konsumatorët nëse nuk gabuam. Ne i shkruajmë ligjet jo për konsumator, ne shkruajmë ligjet për qeveri. Ligjet shkruhen për inspektor. Dhe shkruhen me terma teknike, vëziste, por gjithashtu shërbejnë një funksion ligjor në mënyrë që inspektori mund të shkojë të gjejë shkelësit më të këqij dhe të sjellë në gjykatë. Për këtë arsye, ligji duhet të jetë shkencërisht i drejtë. Kur nuk do t'i rekomandoja askujt ta lexonte ligjin si metode e informimit për të drejtat e veta. Ajo që duhet të ndodhë tani është që qeveria e Kosovës, por edhe mediat duhet ta përkthejnë këtë legjislacion që nuk është shumë argëtues që ta lexosh, duhet ta përkthejnë atë në porosi të qarta në mënyrë që konsumatorët të kuptojnë se kur nënshkruajnë për një kredi konsumatorësht në ligj janë kërkesat dhe obligimet të cilat banka duhet të ju ofrojë me informata të standardizuara para se ta nënshkruani kontratën. Prandaj ju e dini se çfarë nënshkruani dhe të gjitha gjërat janë përgjegjësi e imja si një zyrtar për informim i BE-s, sepse kemi sjellë të gjitha këto gjëra në Kosovë. Është kolegu im nga ministria që e bën këtë, kolegët e mi nga OJQ kosovare, por edhe ju si media. Kur erdhëm këtu kemi bërë një holumtim se përdeshëm të dinim se çfarë ndjenin njerëzit. Biseduam me 1000 konsumator kosovar dhe një prej pyetjeve që u bëm ishte në vitin e kaluar, a keni ndryshuar sjelljen tuaj të blerjes bazuar në informatat që i merrni nga mediat? Dhe holumtimi që bërëm ishte i njëjti që bëm në Evropë, që në mënyrë që t'i krahasojmë. Në Evropë 30% të njerëzve thanë po, bazuar në një artikull që kam lexuar diçka në gazetë, kam ndryshuar mendimin për idenë e prodhimit. Në Kosovë 50%, që është pothuaj 2 fishi i atyre në BE. Dhe më thonë njerëzit mbështeten në lajme, në media, për të informuar për të drejtat e konsumatorëve, për sigurinë e prodhimeve, për sigurimin e ushqimit.
Ne të gjithë duhet të sigurohemi se konsumatorët e informuar janë konsumatorë të sigurt. Sa vjetë garancion për produktet prezenton ligji i ri, edhe ky garancion a i bën produktet më të shtrenjta? The warranty period is 2 years, and for my knowledge in Dhe sipas dijenis time në Spanjë, the prices didn't increase. çmimet nuk janë rritur në atë kohë. It was more better conditions for Kishte consumers. kushte më të mira për konsumator, But the prices didn't rise. por çmimet nuk janë ngritur. Okej, çka duhet të di më shumë një What should- konsumator kur e shen një produkt në reklam apo qoftë edhe në billboarde? Yeah. The law covers the whole aspect Ligji of mbulon të gjitha aspektet e reklamimit. It starts with Fillon when something is advertised, fillon me atë kur diçka reklamohet dhe shkoni në shitore. you need to be able to give that to you. Do më thonë, a duhet të jetë në gjendje tua jap atë, sepse ka shpesh raste kur keni diçka minus me 50% dhe kur shkoni atje thoni ishte vetëm një ofertë e përkohshme dhe është ndërprerë kjo. Dhe përsëri, kjo nuk është legjislacion i shpikur, këto janë gjëra që kanë ndodhur edhe në Evropë. E tërë ky legjislacion bazohet në praktikat e këqija që janë ekspozuar në Belgjik dhe Spanjë dhe tham mjaft me këtë. A typical Kosovo case, Më thonë, kërë nuk është rasti tipik i Kosovës, të gjë kemi parë më parë. the legislation says if you Legjislacioni thotë, nëse reklamoni diçka, ai duhet të jetë ato. Nëse thoni minus 50% në billboarda, atëherë së paku 1% e mallra e gjërave në shitore duhet të jetë së paku 50%, sepse mund të jetë shumë lehtë të thuash minus 50%, i tërheqë konsumatorët dhe vetëm një artikull është minus 50% dhe të tjera që janë minus 25%. Në thonë, kjo ka të bëjë se kur mund të reklamojnë, si të reklamojnë. Sa duhet të besuar një produkti i cili veç reklamon në për media apo dhe qëf në për billboarde të ndryshme që i shohim anën banë shtetit? Ne si konsumator. that was another and Kjo ishte, do të thoshë rezultate zhgënjës që holumtimi, Kosovo citizens qytetarët e Kosovës far less trust in kanë më pak besim në prodhimet në treg. Kur e bëni një pyetje, a mendoni se products on the market are produktet në treg janë të sigurta? the majority of Shumica e evropiane do të thonin po, produktet janë të sigurta, ka disa përjashtime, këtu në Kosovë, substantially less. So kjo është dukshëm më e vogël. and the only thing we don't know Dhe vetëm gjë që nuk e dim është se janë dy mundësi, ose në Kosovë prodhimet janë më pak të sigurta, ose njerëzit kanë më pak besim në produkte. Pres që kjo të jetë diku në mes. first year Jemi në vitin e parë, ende dukemi shikuar të dhënat aksidentale që janë projektet në Spanjë të cilat ju keni qenë të angazhuar, there is very little dhe ka shumë pak të dhëna në të dispozicion në Kosovë për të analizuar tërë këtë fenomen, a është besimi konsumatorëve apo vërtet ka mungesë të cilësisë dhe të sigurisë së prodhimeve. In order to know Për të ditur in the reality, realitetin, to know the accidents, Aksidentet. to analyze the complaints. për të analizuar ankesat, Kur flasim për blerjet online, në When we- Kosovë vetëm 15% e konsumatorëve blejnë online. Po du më ndalë të këtika, në përgjithësi blerjet online sa janë të besueshme apo dhe sa janë të rrezikshme për konsumatorët? Much more than for shumë më tepër se sa për nga tregtarët. yes, because Po, traders are more afraid sepse about, tregtarët frikohen më tepër rules in different për rregullat të ndryshme në vende të ndryshme dhe konsumatorët kur fillojnë të blejnë online, maybe they were a little bit afraid. mbase ishin pak të frikësuar dhe fillojnë të blejnë për shembull libra As they know that dhe sapo të kuptojnë everything goes. që çdo gjë shkon mirë, çdo gjë është sipas vendit, fillojnë të blejnë gjëra më të shtrenjta. But it also takes
time. Më thonë për këtë nevojitet kohë gjithashtu. What about in Kosova? Vetëm 15% e tyre blejnë online. Yeah, so that Buy was online. Also a Kjo ishte gjithashtu një dallim tregu mes shifrave në Evropë dhe në Kosovë kur e bët pyetjen nëse 12 muajt e fundit keni blerë diçka online. Të gjithë në Evropë fillojnë të blejnë libra dhe gjëra online dhe nuk e shihni aq shumë në Kosovë këtë çështje, këtë dukuri. Gjëja e mirë për legjislacionin është se ne tashmë kemi të gjitha rregullorat në legjislacion. Të garantuara, ky numër do të rritet. Do të shihni një rritje të njerëzve që blejnë online. Kosova nuk duhet ta bëjë të njëjtin gabim që kemi bërë ne në Evropë. Papritmas kemi pasur një paraqitje në blerjeve online, por nuk kemi pasur legjislacion, por kemi pasur raste kur konsumatorët kanë blerë produkte të rreme, sepse kemi pasur një vakum. Këtu jemi në gjendje të parandalojmë këtë, sepse legjislacioni është një dëshmi për të ardhmen për shkak të faktit se kemi pasur probleme dhe shpresojmë të parandalojmë këto që të mos ndodhin këtu në Kosovë. Keni një fenomen tjetër që shohim tani në Evropë që është ndikimet e mediave sociale ose shoqërore. Shihni të rinjtë duke vendosur dhe krijuar mediat e tyre në kanale YouTube, Facebook, por në disa raste ata përdorin produktet që janë dërguar nga prodhuesit ose paguhen për ato prodhime për t'i përdorur. Ata duhet ta bëjnë të qartë se ky është një promocion dhe kjo është diçka që ne Evropë jemi duke luftuar dhe nuk i kemi zgjedhur të gjithat ende. Ende kemi çështje të hapura. Nuk është legjislacioni, është vetëm zhvillimi i teknologjive, zhvillimi i shoqërisë. Të rinjt fillojnë kanalet e veta televizive në YouTube dhe papritmas fillojnë të reklamojnë produktet. Kjo nuk është gjëja e drejtë për ta bërë. Ata duhet të jenë të sinqertë dhe të hapur për faktin. Kjo është një mungesë, mendoj edhe në legjislacionin e BE-s, por për pjesën tjetër, për blerjet online, e njëjta gjë si në Evropë. Bleni diçka online dhe brenda 7 ditëve mund ta ktheni prapa, nuk bëhet asnjë pyetje. Domethënë kjo është e rrënjosur edhe në ligj. Një thirrje të shkurtër për konsumatorët kosovar. Cila është thirrja juaj? Nga të dytë. Për mua, e tëra ka të bëjë me vetëdijesimin për të gjetur të drejtat, për të kuptuar të drejtat tuaja dhe për të ngulur këmbë në ato të drejta. Sapo të dini që keni të drejtë për këto të drejta, për 2 vjet garancion, për të ditur për çmimin e prodhimit para se ta blej. Dhe kjo ju bën juve një konsumator më të fortë, ju lejon që ju mundson që të krahasoni më mirë prodhimet dhe ju lejon që ta bëni tregun më të sinqertë apo më të drejtë. Prandaj informohuni si konsumator, zbuloni të drejtat tuaja, kuptoni të drejtat tuaja, keni mbështetje nga mediat, nga OJQ-t. Dhe kjo do t'ju bëjë një konsumator më të fuqishëm. Tika? To know which are the rights. Drejtat e veta. Please use it. Dhe më thonë, ju lutem të përdorni ato dhe të duhet të dini se si të mbroni të drejtat tuaja. E njëjta do të ishte. Okay, Në rregull. Thank you very much. Here. Okay, thank you.